Do të kalojmë tek punët e dorës, flas kështu punimet artizanale, për shembull të kësaj natyre. Një picet për të fshirë buzët, e cila është e qëndisur kaq bukur në ato punimet që zonja, të cilat e din shumë mirë këtë taktikë, quhet punimet kryq. Unë për të arsye për të folur për të, por edhe për punimet të tjera, për qilimat e punuarët e zgjat apo në vegël apo edhe për sigjatet, kam Shukri e Bajraktari. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Faleminderit edhe ju. Faleminderit juve, zonja Shukrie. Janë gjëra shumë të bukura, të cilat në fakt, nëse referohemi shteteve fqinj, Greqisë, Italisë, Maqedonisë, Kosovës apo edhe shteteve të tjera pak më larg prej nesh, i duan dhe i pëlqejnë shumë. Kur vin turistë në Shqipëri, gjëja e parë duan këto prodhime artizanale. Sa e vështirë është të realizohen? Për shembull, kjo që un kam në dorë, sa e vështirë është? Kjo do një punë shumë. Është shumë e vështirë për të arritur deri te kjo. Punohet çdo gjë me gjylpan, e kupton? Edhe varet cilësia duhet maksimale. E kuptoj. Fijet duhen të cilësisë lartë. Edhe puna është shumë e vështirë, po kohën më të madhe ta ha puna. Puna që punohet, është punë me dorë, është punë që do kohë. Një punë që bëhet nga zonjat, është diçka e trashëguar që juve keni mbartur ndër vite dhe tashmë e keni kthyer le të themi në një biznes me porosi aty ku ka kërkesa, juve u aplotsoni zonjave apo edhe të huajve? Jo, në fakt nuk e kam të trashëguar, po para kur isha re edhe e punoja deri diku. Po e kisha shumë qef këtë punë. E kisha pasion, e doja, kudo që shifja më të rehoshte vëmendjen edhe doja që pse jo, mos ta bëjmë. Pastaj edhe me përkrajën e familjes, që edhe ato më nxitën për këtë gjë se e dua. Edhe nëna dhe gjyshja më kanë punu një jetë, edhe kështu që ndikoj, thash pse jo të humbe, se si kur ngeli shumë mas dore, po është diçka shumë me vlerë. Sa preferohen të punuarit e këtyre punërave me dorë në Shqipëri nga zonja dhe nga vajza ditë të sotme? Po, preferohen kur i shohin, se kur u thua se ja punime me dorë të bëra kështu duket kush e di, adi suapin shumë rëndësi. Po kur futën edhe i shohin, ua, si ka mundësi, thonë që është punu me dorë, su besohet. Po për ta vlerësu ta ma, me vlerësojnë brezi moshe mesme, që ja din kësaj punë, rëndësin, ja din vlerën, e din se është shumë e vështirë, çdo gjë, e shohin ta ma, pysin ta ma, edhe japin shumë vlerë. Sa rëndësi i jepni juve në momentin që vjen një klient edhe do informacione lidhje për shembull me këtë mbulesën e tavolinës, të cilën unë do ta tregoj pak tani për kamerën, mund të hap? Po patjetër. Unë për shembull vi dhe kërkoj informacion, si është ndërtuar kjo mbulesë kaq e bukur për shembull, sepse unë s'kam informacion, që pastaj të më tërheq edhe për ta bler. Sa e bukur që është. Po. Këtë që kur filloj marim fijen nga më të mirat, cilsin, edhe linon, pastaj bëhet me grep, punohet gjdo gjo me grep. Pra këto copat u janë lino, pjesa tjetër është e punuar me grep. Me grep, po lidhet, linojnë, si punohen, punohen tek e tek dhe pastaj bashkohen? Po, bashkohen. Unë po përpichem të shikoj lidhjet, ma ajtë sa di unë të punojnë me grep. I bëjnë punojnë në katrorët veç, me sa po kuptoj unë, janë të gjitha pjesë që qëndrojnë më vete, apo jo? Po, e bëjnë lidhjen edhe me grepin, ose bëhet lidhja me grepin. Kjo këtu është lidhja? Po, lidhja edhe me picetën, edhe me këto... Pa tjetër. Jo, mendova, si fillim punohet vetëm për shëmbull kjo katrorja këtu, nëse mund t'i referohemi. Punohet si fillim vetëm kjo katrorja këtu, dhe pastaj bëhet lidhja me pjesën tjetër të tavolinës. Po, është mënyra punës. Fillon një katror, pastaj vazhdon tjetra e merat. Sa ko mund të haj punimi i kësaj mbulese tavoline dekorative, kaq e bukur dhe kaq edhe në një ngjyrë kaq interesante? Jo, kjo po të punoje, po të jetë se varet edhe si mas kohës që i del zonjës, po 2 javë gjithmonë kur bëhet një porosi, për me këto për masa e këshu, i them për 2 javë e ke gati. 2 javë do kjo të punohet? Edhe një zonjë, sa mund të punoje mesatarisht në ditë për të realizuar këtë mbulesë tavoline? Po, mund të punoje 1-4 orë, pak më shumë, jo më shumë. 1-4 orë në ditë, i cili të shpenzon 2 orë të paktën nga dita? Po, më shumë të hanë, paktën 3 orë ose më shumë.
Kjo është e punuar me fije të hollë? Po, është fija, se varet edhe te fija. Kur ke fijen më të trash, hetë si punë më shumë, delë edhe më e madhe. Hetë punë më shumë, është e vërtet. Kurse, kur është fija, delë më fine, dhe normalisht ishë, po, do në kohën më të madhe. Si, ku i gjeni modelet që bëni këto punimet me grepë, zonja Shukrije? Të këto qëndistarit edhe grepin me kataloge. Edhe modelet vjetra kur filloj i ribëjmë, edhe të qëndisja dhe të grepi, mundohemi të nxjerrim diçka edhe për kohën e saqme, që të përshtatet me aderimin e për mobilimet e për gjërat që kanë sot në njerëzit, që dalë diçka ndryshe me tregun, ndryshe punë me dorë. Që të jetë interesante. Unë shoh në kraun tuaj të majtë, se pashë edhe më përpara, një qilim i punuar në tezgja apo në vegël, ata të cilët ndoshtaj që i përkasin brezave më përpara se sa mua në mosh, brezit tuaj apo të nënave tona, besoj njëherë në jetë u ka rënë rastit të shikojnë apo të punojnë në tezgja dhe në vegël të adin se sa e vështirë është, për të bërë vetëm një resht atje, për shumë mund të duen të pak të një orë dhe nuk e ndjen shpinë, nuk ndjen këmbët, nuk ndjen krahët për të lëvizurat të krëhërin dhe për të bashkuar fijet me njëra tjetërën. Sa preferojnë sot këto punime? A i qilim për shumë, sa preferohet dhe nga kush më shumë? I preferojnë shumë, i preferojnë shumë, edhe i duan. Të thash edhe njërë, mosha e mesme i preferon edhe i donë, po nuk përjashtohet edhe mundësia edhe të tërit, edhe ato kanë interes se futën dundë të bëjnë shpinë e tyre që largohen nga familja për shumë që të bëjnë kryhën, edhe kërkojnë diçka të veçantë, diçka ndryshe. Kur futën, momentin kur futën, kur shohin se besojnë se janë të punuara me darë. Të gjitha. Të gjitha, aqë shumë u pëlqenë dhe sa dhe kam gullin me në i gjose, ja, u këshu e du. Po është edhe diçka e mirë që më duket mua gjatë punës që e shohë se shoqërohen me prindërit, zakonisht. Edhe ato a u shqenë, u thejnë që është shumë e vlerë, është diçka që të ngellet në shpi, është diçka që është trashgohet e re. Si që lymi, ashtu edhe se gjatja. Po, do ndajnë edhe këto. Po, janë gjëra që se futët që të cilësia, të materiali, që është materiali mirë, pas taj edhe puna që bëhet ekstra. Sa kodo a i qëlimi për të përfunduar? Një qëlim varet e për masat, po për një qëlim... Sa është, me qëfar për masat është taj? Kjo është 2 me 2 e 70. 2 me 2 e 70. 2 e 70. Edhe shkon një muaj e ca, një muaj e një javë. A e punojt nga një apo nga 2 zonja? 2 zonja. 2 zonja në të zgja. Nga një është e vështirë. Një është e vështirë se ka gjersin. Është i gjërë, është e vërtet. Ka gjersin se... A i nuk është me qepje në mes? Ja. është i gjithi, gjithë gjersia e shtrua në të zgja. Po, po. E drejtë që është e vështirë. Se para viteve 90 u bënin me të ndarë, se ishin ato të zgja të ngushta. Mbaj më nga gjyshja ime, kështu i bënte me pjesë. Në shpejt në kohë. Normal, sidomos kur ke kërkesën për shpejt, fut edhe 2-3 veta në pun, të një pun që të përfundohet në kohën e duhur. Po modelet i sugjeroni ju, apo ka zonjat të cilat vinë me një model dhe thonë, unë e dua kështu qëlimin? Po, të dy janë të pranohen. Edhe po të vish me një model, normalisht që ta bëjmë. Po, ne të duqani kemi futur, më shumë jemi lidhur të modelet e vjetra. Modelet e vjetra kërkojmë, i gjenë, edhe aqë më i vjetër që tjetë modeli edhe ribëjmë. Aqë më interesantë është. Edhe aqë më vleri japim, ne, për shemëll, po ashtu edhe klientë. Po, shtroj se tani zonat të caktuara, i thonë në dialektin e caktuar, të cilat shtroj në divan dhe janë me qime, janë të ngrohta, nuk e di si quen nga zona juaj. Po, e di, po nuk i kemi futur akoma ato. Për shumë në korë që i thonë corga, nga që mbulojnë gjithë pjesën e divanit. Më kanë kërku njërzit, po mi kanë kërku, po jo, akoma si kena. Sëpse dhe ato, nga që janë zonat veriore, ju glindore, të ftohta, edhe imbajnë shtëpit, imbajnë shtëpit më sot për sot ja. E nuk i keni futur akoma. Ndërkohë juve bëni dhe sigjade, kjo është një sigjade, unë do përpiqem të hap. Punojë në të njëtën vegël, në të njëtën të zgja, si kjo, si qëlimi, apo? Po, të njëtën, vetëm së është puna kryt ndryshe e sigjades. Ndryshon puna? Ku ndryshon për shumbull nga njërat e tjetra? Tani, sigjadja është menyje. Menyje, e kuptova. Edhe shifet me sy, që ku ta hapi, së është mbrapsh. Po, do ta hap, se më bëri kurioze.
Kjo është i gjatë, ja. Po, është i gjatë pak, po, ne do për... U, qënka e plot. Qënka mjaft e plot edhe... Po, është menyje. Kjo ka densin më të madhe që bëhet. Duket se është edhe më e rëndë, është edhe më... Po, normal. Dhe kjo të hanë shumë ka. Sa do kjo që ka mu në dorë? Sa i gjatë, është farë për masa, është ka edhe sa ko? Kjo është... Sa ko merë? Kjo është 90 me 1,30, një gjëhet tjilë, nuk ja di mirë për masën. Po, shikaj motivet në fakt, shumë interesant. Ndërkohë që si gjatëja që kemi aty poshtë, në pa mundësin do shta për të hapur, është me holë, merë më pak kohë kur është me holë? Po, kur është, cilësia është e njëjtë, densia ndryshon. E kuptoj. E kupton, është, materiali është 100% original, lesh, dele. E siguroni këtu materialin, apo edhe jashtë? Këtu. Ngjyrat janë natyrale, që nuk prishën edhe në bas largjes, në bas pastrimit. Po, e kuptoj, e marrë vesh. Pastaj është puna që gratë janë profesioniste. Me sa pejnë mund të ketë këtu? Kjo është me 360 minuta për metër katëror. Kjo se gjate. Tani ka densi më të rallë, që fillon me 160 minuta është ajo. Kurse, derit e 360 minuta, është lesh 100%. Sa më shumë njëjë të ketë, aqë më e vështirë është puna? Po, aqë më shumë kohë të hanë, se modeli është i njëjtë. E kupton? Po, aqë... Kushe jep më shumë vështirësin, zonja Shukrije, modeli, apo e jep madhësia e si gjades, apo që limit që do të nëzjerësh? Te dyja kanë vështirësin e vetë. Po, aqë më i vështirë tjetë modeli, aqë më shumë do të tërheqë vëmundjen që më zgabosh. Normalisht do të punosh... Që ndodhë nëse ga bohet? Baj, më në gjyshja ime... Tanina nuk e pranojnë... Të punishtja nuk e pranojnë gabimin edhe... Nëse unë futesha dhe bëja ndo një nga këto prapsirat për të provuar si është punojsh në vegël. Nuk pranojnë, sëpse ka profesionista... Nuk pranojnë, po ta pranojsh deformohet si lule, si deljasht... Ndërko, kemi dhe këtë tablon këtu shumë interesante, e mund do kërkoja nga regjia të fokusohemi edhe ta shpegojmë pak. Mund të ma shpegosh pak me mollësit, qëpar është? Po, ajo është mjelek, është shumë i vjetër, shumë vjeqar, original, edhe jemi munduar që të mbledhim pjesë e veshjeve populare, pjesë që janë të mirëmbajtura, mundohemi t'i gjejmë, sa shumë e vështirë t'i gjejmë të mirëmbajtura, original edhe që mështë humbe si traditë, si kulturë. E cilë zonë është? Edhe i kornizajmë. Është e zonës Veriut, është e Zadrimës, është shumë vjeqare, mund tjetë e 1920-ës, fix nuk i dhjetë asë njërës, po kure blejmë është... Dita thot dikush, po, mu ma ka bo gjyshja, logaritet paka shumë. Juve e blini këtu, interesojnë i vetë për të gjetur këto... Po, levizim në për rrethe, levizim në për vënde dhe i gjejmë dhe i bojmë korniz. Të duqani kemi shumë të kornizuara, po këto mora që ishte një më e vogla, që të fillojmë që të gjubleta, që ajo nuk punohet më shumë se 50 vjetë, ajo nuk punohet më. Dhe... Të tjera të plot, është i mbushur duqan i gogja me gjërat. Qëfar preferohet më shumë nga të huajt, këgjuajn më shumë të huajt, ku i kanë sytë të këpunimet e tavolinave, picet e tavolinave, qilimat, si gjadet, këto kornizat? Të huajt që kur futën e shohin punim me dorë, nuk din që të zjedhin. E vlerësojn shumë edhe gjdo gjo që e prekin me dorë, thojnë, va, shqiptare ngelin këshu si pa fjalë kur e shohin aq punë. E mirë që delë. Dhe normalisht, për të gjo që pa gjës dalin, se dund të kënë diçka shqiptare që të marin me vete, aqë më shumë kur është e punuar me darë. Po, ka interes dhe shohin shumë me... E vlerësojnë shumë, e vlerësojnë më shumë se ne. Paka shumë kur e shohë më antë fjalëve ose më antë sjeljes që bëjmë, se nuk e lëshojnë. Zonja Shukrije, unë ju falenderoj që ishit në studio, ju urojnë suksese në këtë punë, ka ishte të veçantë dhe ka ishte të lakmuar në fakt, kudo në përbot, punët artizanale janë më të, ato që intrigojnë më shumë dhe që shpalosin vlerat dhe kulturë në një kombi. Falenderit ju. Falenderit dhe njerë.